piesën tjetër ditës si duket edhe javës, po më duket nuk kemi më pas nevojë për shkollë kushina. Kemi më relaksu, e kemi më me u la ose kemi me dal në shi edhe kemi më pas atë freskin. A pajtohesh me mua visar mirë se erdhe. Mirë se gjeti sa. Shpërzorasin që përmes emisionit Një Kafe për Shtëpi, përshëndes të gjithë teleshikuesit e emisionit. A si duke dhe pruna bereqetin? Pruna bereqetin. Po nash pak kena pas nevoj. Kena pas nevoj mas ka edhe asaj temperaturë, definitivisht kena pas nevoj. A pengojnë temperaturat e larta kështu si te pa? Po jo, unë jam marrë atlitë në zetit. Kom qefë në zetë, po jo edhe bashkë qështu. Po prap se prap... Skip të bëjnë. Jo, jo, ajo. S'du të më përzinë ato puna. Jo, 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 da zgodojnë me menu. Visar, qështë kemi kështu me punë, me disponim, me aktivitetet të tua verore, se e shumë të atashtu. Mirë është shumë, Visar, dhe më thonë drejtën këtë vitë e kumë pas një farë, që më thonë kontinuitetit punës jo vëtë në verë, se ku onë mirë dhe dimë i ka qenë mirë dhe pranë vera, po dhe vera po shkonë mirë. Ka qenë stabil, dhe me thonë. Ka qenë stabil këto tavernat, këto lokalit ari që kanë preferu këtë muziken qytetarë, që për i thojnë. Kam qenë shumë i angazhun, prave të ndryshme, darsmat të ndryshme, ta është e veç edhe kanë fillu këto darsmat e verës, edhe sigurisht që edhe puna jo nuk bënë munar, se po du të gjithë munë e pru dishka të rejë, pra ndaj edhe arsyja pëse unë e sot jam këtu, sigurisht është për dishka të rejë. Êshtë projekt i ri, vajzat janë lullet e... Vajzat janë lullet e jetës. Këta e këtë qujtë... Êshtë një kongë, do më thonë... Ta më në ke përshkru, qështë... E pasë unë shumë i lidhën me dy shotat dhe mija, me ditenë edhe herën, me dy vajzat. Edhe besoj që kitë prindrët janë ma shumë, tash më së bojmë se nga vetë jemë ma shumë, po janë të lidhën me vajzat në të formë ma shumë. Shkone, djetë me nanën e vajzat me valme. Po më thonë drejten, ishte një ideja mja ma hershme, do më thonë, kur unë ju drejtova tekst krusit Ramazan Qekes, të cilin duha ta përshëndes shumë, tekst krusin nga Shkodra, Ramazanin. Të cilin kështë të nëzirë një tekst mja. Edhe më thonë drejten, ka një vjetë që ma ka bo tekstin edhe ishte në pytje me gjithë edhe të ashti kompozitorin, unë vendosa që një shokimi, Shkëlqim Raci që është nga Gjakova, ta përshëndes dhe Shkëlqimin, me stimit të mbërgjë, ja besova kongën Shkëlqimit, pas taj orkestrimin, Jetoni, Jeton Haxhia, është kjo bashkëpunëtorim, është synthesizeristi me të cilin unë e bashkëpunoj, Jetoni e ka qëndis, më thonë drejten, e ka qëndis kongën me aranzhmonin e ti, edhe vendosëm me bo me këndu dhe në fund mendova pse mos mja bo një klip sepse nesër pas nesër vajzat rriten edhe po është një lloj dokumentari për to. Mjaft mirë për ta. Edhe vendosa që edhe vajzat i marr në klip. Po. Edhe dola bashkë me DTN. Kjo bën edhe veçoria tjetër e këtij dite. Më thon drejtën e japin një farë shëreti ndryshe, japin një farë shëreti ndryshe. Originalitet. Po konga ju kushtoi që domethën vajzave jo ndoshta vetëm vajzave të mia sepse në këtë rast unë jam interpreti se ton baballar që kanë vajza. Bile një shokimi më ngutë, si tha, e une që kam veç djemë, ta është ti mund është mja shu njusës, se njusëja është qika dikuj, ta është pra në shkoshoja vjerit. Po. Edhe është njejë. Kështë që gjithë kush e gjenë vetë. Një formës tjetër ose vetën e gjenë. E gjenë, për vajzat e gjenë vetë. Pa tjetër. A që bukër e shpjegove dhe na bërë ta kuptojmë pse pikërisht për vajzat, unë jam kurios bashkë me shikuesit dhe vizuesit e Radio Televizionit në Stene, që ta dëgjojmë e ta shikojmë zbashku me tatë, këthejmë e ta vazhdojmë këtë mua bet 5 katë shumë. Me gjithë mjësi, shojmë këtë projekt sjellur nga këngëtare Visar Peja dhe këthejmë prapë me të këtu në studio. Kur ti hedhe në kratë në qafë, e gjithë bota është e jotja, kur ta falë zoti një vajzë, të urojnë u rritë si shota. Kur ti hedhi një kratë me qavë, e gjithë bota është e jotja. Kur ta falë zoti një vajzë, të urojnë u rritë si shota. E pa me dhe videoklipin dhe realizu mjaftë lezatë që mësë dëmës me pjesën e vajzave. A e pa të vështira ditë me i bindë me dollë para kamerës ose me? Më tonë drejten, kur shku ma ditë, të në pa ta dëshirë mas pojnë me krypun me valtarës edhe shë adhe vajzat e shojnë, pa ka ti familiarizohen ma ambjente e shojnë jo pak edhe shoqënia me kamermana, se kishin hezitim, kishin hezitim e raform me kamera, e mandej, jo, vetëm se u lamën, fakt, u lodhën e, sidomos kjo... Po lodhën e nëtë, mdhejt e limon, ato që janë të mush ma duke. Ishtë ajo pytja pak, kur marën klipi, dhe ke mirë që thash që jo mësum shka klipi. Kur marën klipi. Dhe mirë që i kuptu që së qatë shkallajve të mëtë para kamerën. Shkaj që shka mirë gjatë gjirimit, po, perfekto, konë me thonë drejten e bona në Pez, në qytezën e Pezës, Tiranë, dushë së rruga vjetër,
aty e buna me këtë produksionin smart, mirë, mirë po në fantazi. Unë jam ideja ka qenë jote jam apo e produksionit? Valla, ideja jeme ka qenë, ideja jeme ka qenë dhe skena, kom pas dëshime pas shumë valtare, pasi që veç konga i dedikuaj vajzave. Edhe kisha dëshirë diku natyrë, diku gjelbrim, sepse nuk kishte një filozofi të madhe, kisha dëshirë me shpreh me një farë hareje, domethënë. Shumë mirë ke po, se zakonisht nuk po gënduam për vajzën, për vajzat, po vetëm për mashkujt. Po tash ti mentaliteti tradicionalizmi, po nëse unë më thon drejtën jam shumë i lumtur, edhe vet teksti ku shka vajza është i lumtur, edhe vendosa më u bë vajzave më thon drejtën. Në shtak zonë nesë mas njësë dhënurët. Dhënurët që i ka tosh dhe nga dhëtë mi tosh njëjtë, se zbën. Mirë, përveç kësojnë aki, tash ndo një projekt tjetër cëllet jemi të përdu? Po, visare, jam edhe në dy projekti i kam. Njoni projekt është bashkëpunim me Kuran Krasnichin. Me Kuran Krasnichin? Po, me e kërën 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 e Një miksim interesant. Po, zoni veç ka hyrë, pritët më po master edhe dëshira edhe. Kretë është projekti e Kuranit, faktikisht, unë jam aty si fita, që shpithojnë këtë edhe, e Kuranit fit visari, ose visari fit e Kuranit, edhe unë jam aty, dhe më thonë, presim edhe me bo klipin edhe aty, edhe një kanë tjetër kam me Arsit Cekën, është edhe nga Shkodra, bashkë djali i Ramazanit, e ka bo një kanë për Gjakovën, edhe gjatë javës që vjen, dhe më thonë, një ditë kur ta zot lirë, e kam në mamë shku dhe në Shkodra, edhe aty duna me këndu këtë kangë, është një kangë lezeshme. Për Gjakovën, dhe për Gjakovën, po, është një tekst shumë i lezeshëm për dashmat e Gjakovës, për traditën e Gjakovës, edhe pse jo, pëlqej ideja. Shumë mirë. Edhe pse, kogja një kopë, Gjakovë nuk të kara me tu, po, akoma e kia... U bon tashti 18 vjetë. 18 vjetë. A, dhe normal, apo shkërin të shpesh? Po, prom kësh, prom e më punë. Prom ishim një emision, ka qenë një emision në Radio Gjakovë. Po. Është kanë improvizu sofrën gjakovare. Ishim, do më thonë, unë, jetën Cermioni, Valen Kumnova, Ardian Kpuska dhe Artan Bakia ishim prezent aty më orkester. Edhe kaloj një sofrë shumë mirë, dhe në dy gjysë kemi kënu në radje. Ka që një interesant, ja Gjakova, ja Gjakova, Gjakova ka lëzetin, edhe definitivisht viski edhe mërmalli, shkoj shpesh. Mirë. Unë, Visar, me këtë shi bereqet, po vazhdojnë me ra shi ju, unë po shpresoj që me këtë shi edhe me këtë përnesat më vazhdu. Unë nuk kom problem shihën se unë i kom bla flok për atë më ardhë. Shveç ju që geni flok, si shkam ju bo. Jo, shqyër jemi edhe në këtë... Lojen. Bulojen, edhe nuk po na... Edhe pse edhe me na bo... Diçka s'na bëm kur gjo. O shi i verës, o shi i verës. Na vdesh në grina akar ma të vogël që rritëm. Zotëm, ti nuk i nevoj besoj për mu rritë ma shumë mu zotë. Unë e po naj shumë në shikë e mu një vogël. Naj shumë në shikë. Ej, po falendrej shumë për këtë disponim, këtë atmosferë, edhe këtë projekt që na e kësi edhe për vajzat, që janë lullet e verës, definitivisht, edhe për gjithë shka tjetër. Falendrej, Viski, unë shvizërasin që përmes të jetë, ti falendrej të gjithë shikus të besnik që janë të televizionit një stëni, ta përshëndes këtë staf mërkullushëm që gjithmonë kanë qenë gati për më mjafë shtytje, suksese këtë verë, suksese pa fund për ju të gjithve. Pushim, së më tregova, e ka në dikona a kime shku? Pushim, jo, shpresoj ka fundi gushtit e gjëzojë një aftë tje dhe i marrë... Ske vendosë një shka? Jo, me sigurit do t'jetë, do më thonë, bregdeti shqiptarë. Bregdeti shqiptarë, atë ku jemi ma afer, me zamër, me shpirë... Shkoj me kerë, dhe me... Makin me shumë alaj. Makin me kalaj. Fajmderi shumë edhe nja Visar, po qëmi bashkë se... Bon, se jo. Ardhëm edhe në fund. O, Visar... Ani, që unë për ullja pak. Visar së di se thash mujtë shumë mërë ullo. Ullja pak, ullja pak. Fajmderi shumë edhe njerë. Shumë, shumë fajmderi për shumë. Fajmderi gjithë shikusit e Nikave Prishpis, që ishtin bashkë me ne dirin këto momente. Fajmderi stafit Arianin Nejgjit, fajmderi Arianës atje në Rezi, kuptohet se pa edhe na kemi falendrime, edhe na kemi... Edhe ata që nuk shijen. Edhe ata që nuk shijen. Ata që e krypë punën matë madhe, definitivisht, sepse gjithë kohën mundohen që ne të agalojmë pa probleme, pa stres, na lecojmë punën. Falenderit shumë Arianës, Ibës, festimit, se dikush gjendë dhe tjetër, po, bitë gjitha, falenderit gjitha atyre që reklamojnë të këne, televizionit në stene, falenderit gjitha atyre që shojnë televizionit në stene dhe janë besnik. Për këtë televizion. Faleminderit shumë, takohemi të dielën tjetër. Kalofshi bukur. Mos u mërzitni deri të dielën tjetër. Ciao, kalofshi të mirë.